Situata krijuar nga koronavirusi në vendin ton ka krijuar angst dhe tension të qytetarët, të cilët përveç frikës e infektimit po përballen edhe me dyshime të forta mbi trajtimin që ofrohet në spitale. Ndërkohë, stina e dimrit pritet të sjellë edhe rritje të ndjeshme të numrit të infektuarve nga COVID-19, duke bërë që shërbimi për këta të sëmurë të ofrohet edhe nga spitalet rajonale. Të pyetur për Adrianet, qytetarët nuk e fshehin dyshimin dhe pasigurinë për shërbimin mjekësor që ofrohet në spitale, duke u shprehur se do të preferonin më mirë të trajtoheshin në shtëpi. Ju ishit smur? Ja, unë ishit smur, dhe për lëviz. I qik këta privatët, i morën privatisht i lakën në ushtrova, dhe bonën në shpi, edhe këton që ki shkokës. Po ju tha që mjekuat në shpi? Në shpi. Pse në shtëpi? E, s'kishe besim fort, s'kishe besim, se kishe mundësi kushë më bonë dhe shërbim. Kishe kushë më bonë dhe shërbim, shpi, nuk ishe vetëm. Se ti ishe vetëm, në shkërë se së bonë. Ku ka mjekësi këtu, mëj? Qarë fleti? Po pse? Po ku, ja, ke vajnë një në shvital di. Unë kam vajnë një tri herë, edhe nuk kam gjetur. Nuk e një mbetur i knaqë më shumë? Kur, pas njerë. Jo tani, po këtu e 10 vjetë për para. Unë kam një kësitën e, kam baruar kjo. Po tani që është kjo situatë? Tani, ku të vesh? Se qasë njeri brënda. Të bësh, ja unë dojnë një muaj, muajnë të torë, kam dojnë brënda i. Kam qenë me temperaturë. Edhe e kalova, them se e kalova virusin. U mjekuat në shtëpi? Në shtëpi, me këto antibiotikë, me paracetamol më shumë. Po, zvajtë më gjikon. Unë si basë që jam pensionistë, kam në lagjen 2, si doktoresha dhe infirmeria, po si dhe njëtë zakonisht mirë. Po çdo problem, neve, unë i marrë dhe ilaqe me ribulsim. Po në spital? Po, dhe s'ka vajtë në një spital, s'dizë si gjendja. Dhe të tishtë e nevojshme, do të gjeni të kuroshe në shtëpi apo në spital? Kërë do kuroshe vetëm shtëpi. Mendim në doktoresh lagjës, mendim në doktorve këtu, të mirë dhe do kuroshe në shtëpi. Të trajtohesh në spital apo në shtëpi në rastet kur prekesh nga virusi. Së fundmi, kjo është ndruar në një dilemë për qytetarët ursak, që kur nuk din ku të gjenë shpëtim, i drejtohen Zotit. Këshin Zotit është për mi gjitha, mëse me mjekësia.